대단히 얀 3656 mjek dhe infermier që vazhdojnë paguen me 1000 euro plus rrogës në muaj dhe do të vazhdojnë të paguen deri në fund të kësaj lufte. Janë 1212 staf mbështetës që vazhdojnë paguen me 500 euro plus rrogës në muaj dhe do të vazhdojnë të paguen deri në fund të kësaj lufte. Për të përballuar këtë luftë janë përfshirë në sistemin e mbrojtjes son nga Covidi 464 të rinj në stafet mjekësore dhe infermierore, duke garantuar një rritje kapacitetesh sipas nevojës. Spitalet Covid janë të pajisur me të gjitha aparaturat që duhen dhe gjenden në çdo spital të Europës. Nuk mungon asgjë. Kapaciteti i aparaturave respiratore është thuajse trefishuar. Është punuar dhe punohet për ditë për rritjen e kapaciteteve në çdo drejtim.